Qen sulmojnë për vdekje gruan shtatzën, bashorti e gjeti në pyll. Një grua shtatzën është sulmuar për vdekje nga disa qenë në një pyll në Villers, koterjes të Francës, ditën e shtunë. 29-vjeçaria ishte duke shëtitur me qenin e saj, kur u përball me disa qenë gjahtarës të cilët e sulmuan për vdekje. Ajo kishte marrë plagë të rënda në trup dhe në kokë, duke mos i lënë asnjë mundësi mbijetese. Sipas policisë, viktima i telefonoi bashortit për t'i thënë se ishte shqetësuar pasi një grup qenësh ishin gati ta sulmonin. Ajo i më vonë gjeti trupin e saj pasi dëgjoi të leurat e qenëve. Mediat raportojnë se disa gjuetar ishin në gjueti të drerve.